Përshëndetje, kemi një video tjetër. Këtë video do flasim për një aplikacion i cili është bërë viral në TikTok, është shpërndar gjithandaj, se cili po mundohet me shpërndar linkun e tij me bë lek. Ky aplikacion besoj se shumica e dinë është Jep Meme. Një aplikacion i ri sapo ka dalë, duke shpërndar, duke postuar meme, duke pa video, duke bërë like, duke shpërndar referalin. Linkun e secilit prej nesh mund të gjenerojmë para. Letë shkëmë videon, bëni like, subscribe, aktivizoni zilën dhe letë fillojmë. Te ky aplikacion që është Jep Meme, unë kam diku tek një javë që e kam hap, do me thonë pasil registrojemi dhe del faqa, jo do me thonë, dhe fillim thonë që fitohet shumë, ama diku tek një javë dhe kam 1.4 coins, Jep Meme do me thonë, që i bie si pas tyre tek $1.50, ja fërsisht i kam. Minimumi i tërheqjes është diku tek $10, duhet kesh 10 coins aktu në fillim, tek një ishi duhet jetë 10, edhe mundesh me i tërheqë. Unë s'ka marrë asnjë pagesë për këtit, sepse më shumë që mund të fitosh nga ky është duke bërë referale. Një referal t'jep 0.3 cent dhe është e vetmja mënyrë për të fituar sa më shumë nëpërmjet like-eve ose duke pa video tjera, videot e personave të tjerë nuk fitojmë diçka shumë. As 0.0 diku tek $3 që i bie shumë pak. Dhe vetëm duke bërë referale fitohet, po a merë në smerë lekët nuk e di, flasë për vetën time, unë nuk a marë asë një pagesë nga ky. Si që përqakollojnë sa video që fitojnë, ka që fitojnë aqë duke dhe përbesushme të fitosh $2,000-$3,000 në ditë. Dhe ne do të testojmë, të kjo video dhe me thonë që përbëj, unë do të vere linkun tim referal, në poshtë në description të kjo video, edhe që fëse registrojemi se duen diku për t'i bë 10 coinsa, Jep Meme, $10 dhe me thënë, sepse aq është minimumi të rejqes, duen diku të 33 referale, dhe me thënë, duhet registrojnë 30 njerës të linku im, njerës që nuk janë registru më para, për t'i bë këtë 10 Jep Meme, $10. Që mundi konvertojmë në lek duke marrë në një wallet, në Binance ose Trust Wallet. Dhe kjo është mënyrë vetme për të bërë tërheqjen. Pasi kemi postu dhe meme, po memet nuk t'japin ajsa thonë që fitohet, nuk t'japin fare. Shumë pak, është shumë e vështirë i bë, thjesht në përmjet e referaleve mund t'i bërë shpejt. Por akoma nuk jam i sigurt sepse unë s'kam marr lek edhe nuk kam bërë si tërheqje nga ky aplikacion, kështu që pa e testu vet nuk mund të flas. Kështu që nëse bëhemi 30 referale, ti arrim $10, unë do të bëj një video tjetër që si arrit $10 referale se me memes besoj që ti arrin ai herë. Duke bërë një prov, ai tërheqim dot apo jo? Nëse arrit $10, thjesht sa për prov ta provojmë. A i treheshim apo jo, a ja vlen të mere, sepse duke postu meme nuk ja vlen fare, sepse nuk në ciras një lej fitimi, edhe me pasigur të arse nuk i dim a i treheshim, sepse shumë video dalin që i merë, mora aq, po pa i provu vetë nuk mund të flasë. Këshu që tek linkun description, unë do të le linkun e aplikacionit, qofse doni, sigurisht mund të regjistroheni, thjesht sa për të aprovu. Kur ti arri $10, unë do të bëj prap një video tjetër, duke konfirmu qofse merën të lek, apo nuk merën. Linkun do të keni poshtë description, dhe të shikojmë qofse do të marim diçka, qofse i bëjmë $10 apo jo. Ky për është dhe aplikacioni, nuk e di, akoma nuk e di, së jam i sigurt, sepse pa aprovu nuk mund të flas. Qofse do i bëj mash, unë do të bëj edhe një video tjetër siç e thash edhe do ta konfirmoj merren këto lek apo nuk merren. Atëherë kjo për ishte video.
regjistronit e linku poshtë që keni në description poshtë videos. Dhe shihemi në videon tjetër me qofse do t'i marrim ato lega apo jo. Bëni subscribe, like, aktivizoni zilin dhe shihemi në videon e radhës. Regjistroni te linku poshtë në description.